të prera të cilat mundën me e rëziku edhe qoftë edhe raportin me minoritetit në Kosovë, po pashtu edhe sidomos me shtetet e bashkuarat Amerikës. edhe ne dim se që ka ndodhë me targët, për shemëllë kërë kërkojnë një kohë e transformimit, që të ndodhin dhe u deshtë 12 muaj pas taj të, të kalojnë, me gjithë se ishin kërkuar 10 muaj, edhe të bëhet e njëta gjë. prandaj konsiderojmë që një komunikim mëj mirë, mëj drejt për drejt, më mëqësor, do dojtë ishte i qeveriston, këtë rasti kryo ministrit, kurti me e, shtetet e bashkuarat Amerikës, sepse me ta mund të zhidhim shumë problemet të cilat i kemi, që i kemi zhidhur edhe më herët pas mospajtimeve që pati qeveria e Kosovës me shëbohen në periudhën maj qërëshor për punën e dërgimit kretarve në përkomuna, kjo është një qeter mos pajtimi radhës dhe kemi deklaratat e James O'Brien, dhima sekretar, ku thot që s'mund të trajtojmë si partnere qeverinë e Kosovës nëse nuk e trajton të tilë. Shëbanë, në qëfar nivelli i kemi raportet momentalisht me Shëbanë? Shiko, partneritetin në nënkupton një komunikim të ndërësjel për veprimet që mund ndodhin Kosovë. Mund kujtojtë edhe kur është shpal pavarësia e Kosovës, e kam qenë njërin nga deputetet që jam në nëshkruës i pavarësis Kosovës, e, me zyrën e Amerikanë e tërkohën kemi qenë në komunikim me zyrët e Quintit atëherë që kanë qenë, dhe një dakurdimi vazhdushëm për një solucion i cili ishte i mundshëm edhe të ndodhin pavarësia e Kosovës, edhe pse ishte kërkes që nga viti 99 që tjetë Kosova e pavarë dhe ishte e drejt për Kosovën, por desh të harmonizohen qëndrimet, të evaluoj Kosova në drejtim të kryimit institucioneve vetë qeverise atëherë, dhe të ofrot mundësia e një partneriteti më të madhë, një komunikimit vazhdushëm, dhe një arritje të krimit një administrate shtetërore, një politike shtetërore, po ashtu një raporti pozit-opozit me dakordim që përveprimet kapitalet vendit të jemi bashk dhe kjo ka ndonë në vazhdimësi. Tani kur kemi një qeveria cila e ka një e, mas absolute të votës, ka një 51%, një përcind, e ka përgjithsin e plotë, kur gjë nuk i pengon që tjetë sa më në komunikim me me qëton, sa më në komunikim edhe me opozitën, sepse opozita nuk e rrezikon në momentin.